Pavarësia dhe Ramazani është kryetitulli i këtij manifestimi kaq të veçantë, kaq kuptimplotë e të rrallë mes nesh, që i vë përballë njëra-tjetrës dy kryengjarje që veç një fjalë i përshkruan e i bashkon: sakrifica. Por sa shumë sakrifica nënqielli shqiptar është dëshmitar ndër brezni për Kosovën, për Republikën. Me sa shumë lot e gjak u njom toka që të parët na kanë lënë amanet. Sa herë shkaba shqipe u lartësua ndër beteja për ta mbrojtur qenien e vet. Sa trimëri e heroizëm ndjeu ajri e panë sytë tanë ndër epoka për Kosovën e lirë. Ky është rrëfimi ynë, kjo është krenaria jonë. Lavdi, sakrificë, heroizëm. Pavarësia e Kosovës është kurora e triumfit të lirisë që krenar bart sot secili shqiptar. Me gjakun e flijimin, me dijen e dashurinë, nga fijet e së cilave u qëndis flamuri i lirisë për Kosovën. Brezi ynë i dha brezave sot e atyre që do të vijnë pas nesh, më të çmueshmen ndjesi, lirinë, më eproren krenari, lavdinë, emblemën kombëtare nga ku zë fill liria e Kosovës, ushtrinë çlirimtare të Kosovës. I gjithë populli shqiptar ndër shekuj i priu jetësimit të ëndrrës së lirisë, dallgët e së cilës u shtrinë në çdo familje e tek secili shpirt shqiptari andej e këndej Drinit pa dallime të besimit. Rrëfimi ynë i historisë nuk ka si të nisë pa përfytyrimin e të papërsëritshmit kontribut të eruditit Hoxhë Hasan Tahsini, pa veprën sublime e të lavdishme të patriotëve e atdhetarëve tanë emblematikë, Ymer Haxhi Prizreni, Vehbi Dibra, Hafiz Ali Korça, Hoxhë Kadri Prishtina, Mulla Idriz Gjilani e varg i pafund i rilindësve, emblema ndër epoka të historisë për të përmbushur gjithë kuptimin me lapidaren thënie të ferizajasit ikonik, Mulla Vesel Guta, fe e atdhe janë të pandara. Edhe në fundshekullin e 20, kur mbi trupin e Kosovës po ngjante drama e përgjakshme, ishin bijtë e shqipes, ishte kleri fetar, ata që thirrjen për bashkim e luftë e dëgjuan dhe ndjenë si zë dhembje të atdheut, për të dalë krah për krah, vëllai me vëllain, në mejdan për vatan, kundrejt barbarisë si një zë, si një pushkë, një besim për lirinë. Historia na flet zëshëm e me prova të parrëzueshme se shqiptarët ishin një, janë një dhe do të mbeten një për Shqipërinë, për Kosovën, për shqiptarët. Liria që kulmoi në 12 qershorin e 1999-ës dhe vendosi kurorën e pavarësisë me 17 shkurt të 2008-ës, gjen emrat e dëshmorëve e martirëve, gjen heroizmin e sakrificën edhe mes klerit fetar, edhe në muret e minaret e xhamive. Në të gjitha etapat e historisë, që nga të hershmet vite e deri vonë në përpjekjet tona për liri, spikat lavdia e sakrifica e hoxhallarëve, kronikat tona të historisë gjejnë pafund emra dëshmorësh e martirësh, përvalojnë heroizmat e hoxhallarëve e mbi të gjitha ishin ata që me gjithë qenien e tyre, prirë nga myftiu ynë e deri tek hoxhallarët në të thellat fshatra të Kosovës, ishin pjesë e i dhanë mbështetje pa kursim. Luftës sonë të lavdishme çlirimtare, Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, për t'i dhënë edhe sot, si çdo shpirt e gjak shqiptari, mbështetje kauzës për liri, për çlirimtarët që padrejtësisht po gjykohen në Hagë. Shkurti i kujtesës dhe sakrificës vjen i begatë me të shtrenjtin muajin Ramazan. Vjen për të sjellë freskinë e përvitshme në zemrat tona. Trupit e mendjes i sjell kumtin e paqes, mëshirës, pendimit, devotshmërisë, solidaritetit, me lutjet e sinqerta, fuqinë shpirtërore e të pashkëputshme lidhje me Krijuesin, me porositë nga Fjala e Shenjtë, mirësitë për njeriun, krijesën e të Plotfuqishmit. Lutemi, Zot, na beko me mirësi e na udhëzo në rrugën e drejtë. Mirë se vjen Ramazan. Na gjej të bashkuar nën kandilat e bekimit dhe shenjtërisë tënde, nën hijen e minareve, ezanit balsam të shpirtit dhe thirrjes për bashkim që ngroh zemrat tona. Ferizaj është krejt tjetër e i veçantë në muajin Ramazan. Merr madhështinë e dashurinë që ndjehet kudo. Mes njerëzve, duart shtrihen e ndihmojnë njëra-tjetrën, një buzëqeshje mes secilit që takon. Me mijëra shtëpi, një dritë ndezet në muzg e mesnatë, mijëra lutje në tryeza për t'i dhënë shpirtit ëmbëlsi, begati, dritë e dashuri. Me dashuri mezi presim 19 shkurtin, festojmë bashkë 17 shkurtin. Urime ditëlindja e 18 Republika jonë Kosovë, urime muaji i shenjtë i Ramazanit, agjërim të lehtë, paqe e dashuri mes nesh.